Ndërhyrjet e helikopterve të kompanisë Viva Helicopters vjojnë të jenë vendimare për rastet emergjente. Një turist u shpëtua së fundmi nga stafi Viva Helicopters, i cili kishte mbetur i bllokuar në majën e Çikës në llogaratë të Vlorës. Mësohet se turisti që u shpëtua ishte me shtetësi austriake dhe po ashtu vuante nga probleme kardiake, ndaj ai është transportuar me urgjencë me helikopterët Risk Helicopters në spital për të marrë dhe trajtimin e duhur nga ana e mjekëve. Viva Helicopters prej vitesh tashmë vjen të realizoj me sukses operacionet riskut të lartë dhe po ashtu, ajo angazhohet dhe në operacionet të mirëfillta kërkim shpëtimi. Shpesh herë ndërhyrja helikopterve të kompanisë ka qenë vendimtare për të minimizuar dëmet e shkaktuara nga flakët në zonat të thella të vendit. Ajo operon në disa vende të botës dhe është ndër më të kërkuarat për ndërhyrje nga ajri në raste zjarri dhe emergjencash të tjera. E vendosur në Baldush, kjo kompani ka një përvojë prej më shumë se 25 vitesh në këtë sektor.